Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Deri më sot të keni pastruar gabim parketin, ja mënyra që duhet të ndjekin të gjitha zonjat. E njojmë të gjithë atë ndjenjën që na nga ka kaplon në kohën e lirë kur jemi në shtëpi, të regulojmë, të sistemojmë, të rinovojmë apo të riparojmë mobilje apo sti përfaqët të veçanta. E njëta gjëndodh edhe për parketin e shtëpis dhe këthimi nga pushimet të shkoa më adapte për të rifreskuar apo për të bërë regullimet të vogla në shtëpi. Solucionet e ndryshme ose uj trajtoj nevojat më bazike, por në treg ka edhe produkte më specifike vetëm për parketet e drurit. Në përgjithsi të gjitha këto produkte ka një përdorim shumë të thjeshtë dhe i rikëthej njëtë në drurit të parketit tuaj. Si filim, mirëmbajtja e parketit kërkon që këtë të jeti pastor me njollat të ndryshme. Mund të përdor një produkte në formë gjeli dhe ti përhapi me një furqë. Më pas, mbasi e shtarë, Kalohet solucioni i cili ndihmon që parketi të mos dëmtohet nga rrezet ultraviolet, duke valorizuar dhe të gjitha lulet natyrale që ka druri. Disa produkte duhen të ndur mirë për para përdorimit, sidomos ato që janë të gachme. Zakonisht përdorim furq dhe lue me dy shtresa ambjente të brëndshme dhe tre shtresa ato të jashtme. Prekja e fundit që i bëhet parketit të zhboja, për këtë pjesë mund të përdorim penelin, rullin apo sprucin, si pas të përfaqës që kemi. Shumë bojra ka nevoj që të tretën bashk me një diluent, por është gjithmonë e këshilueshme që të ndjekim këshilat me kujdes dhe të gjitha instruksionet e shënuara në paketim. Mosaroni që duhet të luem parketin me disa shtresa, Më interval nga njëra tjetra në mënyrë që hapsira e lyrë të thajtë sa më mirë. Këshilla praktike për kujdesin e parketit. Si për të gjitha punët e shtëpis dhe për pastrimin e parketit, nisemi nga përdiqëmëria jonë dhe nevojat që kemi. Por praktikisht duhet të bëjmë një ndasimi disë pastrimit të vërtet dhe pastrimit të përdiqëmë. Parketi kryon një atmosfer të ngrot, elegante dhe mik pritse në gjdo ambjent që vendoset, pra ndajë shumë i pëlqyre për të gjithë. Të kesh shtopin e shtruar me parket ndoshta nuk është aqe letë, nëse plaka të japin më shumë mundësi pastrimi dhe nuk duan dhe një mirëmbajtje specifike, me parketin e drurin do të krejt e kunder ta. Disa sili dhe tradita mund të ndikojnë në higjenën shtopi bitë gjitha heqja e këpucëve sa futemi në shtëpi. Kjo në fakt është një tradit tipike vëndëve tona, jo e vështirë për të ndjekur. Një tjetër këshilë është ndërhyrja me një hershme, nëse bëhet pis, diçka dhe tharja me një hershme, nëse laget diçka. Faktorët që e dëmtojnë atë më te për janë drita dhe lagështira, të cilët do të shkaktonin vetëm ndryshimin e njërës, por edhe fryërjen dhe prishen e ti me kalimin e viteve. Duhet të keni kujdes me përzjedhjen e pastruesve sepse për të tila dyshe me janë pastrues specifik, disa pastrues të cilët mund të heqin bojën, e zhveshin nga njyra parketin. Dyshemet nga druri gjithmon pastrojni mirë me një leck të shtrydhur nga uj, sepse të prica Lagështirës dhe përton në të qarat midis dhe rasave dhe dëmton parketin dhe mund të shkaktoj prishin e ti. Ju duhet të përdoni një leck të lagur me sot buke ose i lach, por të kini kujdes që lecka duhet të jetë shumë e shtrydhur. Më pas duhet të shpëlani dy shemen me ujtë pastër dhe në fund, thajen e shpejt me një tjetër leck të thatë fare. Me kalimin e viteve, parketi humbet shkëlqimin e ti, kështu që një bazë të lojtë të parketit përdoni teknikat të ndrysh me mirë mbajtje. Pastroni parketin me fshes me rrym apo me një fshes të but, në mënyrë që të mos të dëmtoni. Në mënyrë që të evitoni gërvishtet apo gjumët në parket, vendos një shtresat të buta në këmbët e mobiljeve dhe karikeve. Në përmjet këtyre shtresave mbrojtës dhe ruet parketin nga dëmtimet. Për pastrimi e një parketit të lyrë me dy, është rëndësishme të mos përdoret të ujë në mënyrë që të mos hiqet lyrëja e dyllit. Ky parket duhet të pastrojt nga plurit dhe të pastrojt në të thatë, ashtu si në rastin e parketit të lyrë me dyll, edhe parketi i lyrë me vaj nuk duhet të lahet me ujë. Parketi fshiet me një fshes të butë, Apo me një fshes me rrym, si të pastroni njëllat e vaj nga dyshemeja pa detergent, njëllat e vaj t'ja ndërmë të vështirat për t'u pastruar, pavarësisht faktit nëse janë në roba, mbi divan ose në dysheme. Zakonisht, ne zxedhim, duke përdorur detergent, por gjithmon këtë rukë është efikas dhe në të shumë të nërasteve, duhet të kaluin disa dit në mënyrë që njëllat të zhduke plotosisht por është në një mënyrë tjetër që mund të përdorit për të larguar njollat të tila. Jasti duhet të filloni me procedurën. Fillimisht lagni me ujë zonën ku është derdhur vaj, dhe kjo do të bëjë që vaj të ngritë sipër. Mbuloni të gjithë zonën e njollostër me sot buke, dhe i sa njolla e vaj të mos duket. Vendos një pakuj të valuar, ndërko, soda e bukës do të kryi punën e saj mbi njollën e vajt. Pas i uj ka vluar hithi pak mbi sot buke, mjaftu e shumë sa për të bërë një formë paste, pjesën tjetër të uj të nëzet, ruani për të shpëllar vëndin. Pas i keni hedhë ruin e nëzet mbi në njollë, fërkojnë një vëndin me një furqë plastike, por të fort. Kujdes mos përdor një furqa metalike, pas i ato dëmtojnë shumë dyshe Njolla do të zhduket me njëherë, kurse ju mund të përdor një pjesën e mbetur të ujtë të nëzet për të larë vëndin ku ishte njolla. Këto janë mënyrat me efikase për të pastruar plakat e banjos. Nëse keni plaka në dushin tuaj ose red vaskës tuaj, atë e dini se sa e vështirë është që t'imbani pastër ato. Kemi disa këshilla për të bërë më të letë, Pastrimi e këtyre ripave të murit, midis plakave, që duke si kur nuk do të pastrohen kur, sot buke dhe uthull. Kombinoj një përzirje me uthull dhe uj një me një në një shishe lak, sprucojni në të gjithë plakën tuaj të, të dushit, lëre një përreth 5 minuta dhe pastaj pastroheni me një furt që të vjetër ose një furt që pastrimi. Shpërlani u thullon me ujtë të ngrot dhe pastaj fërkoni dhe njëherë vijat mi displakave me sot buke. Kripa Një tjetër mënyrë për të hequr qafe pa pas e vijave mi displakave është pastrimi tyre me antë të kripës. Fërkoni me një leckë të lagur për gjatë vijave me kripë, lërë një gjatë natës dhe të nesërmen shpërlani me ujtë. Një sapun në formën e shkumës, mund të përdo një edhe shampo, ndo shtash mënyra më e letë për të pastruar papastërtit që kryohen. Mjafton t'i fërkoni me një sfëngjerë që lan një enët dhe ato do të zhduken me një herë. Hyshni njëllat e ndryshkut në tualet. Mund të hishni shumë let njëllat e ndryshkut nga plakat duke përdo një solucion të përgatitur me uthull molle dhe sot buke. E hitë atë atën në dyshëme, lëreni për pak minuta dhe më pas dhe fërkoni me një furqë dhe shpëllani me uj të bolshëm. Bëjeni dyshëmen të shkëlqej. Riktheni parketit shkëlqimin e më parëshëm duke përdorur një solucion me uthull mollet dhe uj. Mjafton të tretin një të katërtën kup uthull mollet në një litër me uj dhe pastruesi i dyshëmen stuaj do të jetë gati. Nëse dyshemeja është prej plake, atëherë duhet të përdo një ujtë valuar për të alarë dyshemejnë tuaj në mënyrë perfekte dhe t'i bë një plaka tuaj atë shkëlqenjë. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe i ato. Faleminderit që e pat videon tonë. shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.